Banorët e fshatit Stankaj të komunës së Pejës, qysh në orët e hershme erdhën të ankohen ministrit të mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, Liburn Aliu, për një problem që kanë me ujin e pijshëm. Ata janë kundër nismës së komunës që tua marë burimin e ujit nga i cilin furnizohen rreth 200 shtëpi të fshatit të tyre, për t'i furnizuar fshatrat e tjera. Burimin e vetëm si e kem fshat, kryetari i komunës me do bashkëpunëtorët vetë, për interesat ngushta të vetat, gjysa fshatit s'ka furnizim prej ati burimit, jem pa ujë, a i donë me qu për bizniset të vetat atje. Banorët thonë se do të pajtoheshin me vendimin e komunës nëse fillimisht të zgjidhet problemi i ujit të pijshëm për fshatin Stankaj. Këta jenë ka dhurën, më në mërë ne, e më në dhe ne jemë ka dhurën bukurin matë, dhe të ne furnizon ne, nuk kem kundrej, të pritën të qënë ka dhurën. Nuk kem kundrej ku kujnë e për mësë një në ujtë. Kem kundra më janon ku i ujtë, por nuk kem për veti. Na qata ujtë më në të fërzur nëse jemë shumë shpia. Kërkesa për një takim me ministrin Liburn Aliu kishin bërë edhe më herët, por nuk ishin pranuar para kësaj proteste. Megjithatë, asot ministri nuk ishte në zyrë. Tash ishim një takim, po duke u bindme si po duhet me bo protest për me arrit një takim me këta pushtetarë tonë, se kem dy kërkesa si kem bo për takim sa kanë këty përgjigje. Sot nga pranun, kë Zogjoni, qëfar posit ka për mduket zavens minister është, na pranun ata pramtun se kanë më marrë me këtë problem. Gjatë ditës, ATV-ja ka provuar të marrë përgjigje nga komuna e Pejës, lidhur me kërkesat e banorëve të fshatit Stankaj dhe për projektin e komunës, por askush nga ky institucion nuk është përgjigjur.